muj me interpretu si të doni, por unë sot e pa ata një kështu një moment kështu qesharak, sepse dikush tha, mos na kopioni. Diçka nuk kupton kopja. A e kopjuat vetëvendosen me këtë protest? Mjetet e të bërit politik, dhe mjetet e të bërit opozit, dhe mjetet e të protestuarit, nuk i ka zbuluar lëvizja vetëvendosje. Ato ekzistojnë prej se ne njohim veten. Mos flasim për neve që kemi përjetuar vitet e 90-ta, kemi protestuar me tematika të ndryshme dhe instrumente të ndryshme, domethënë çdo protest ka pasur simbolikën e vet. O me çelca, o me fleta, o me buk, o me gjithçka tjetër, ha? Domethënë kjo është çështja. Ne vinë kemi të qartë që nuk përdorim as gjeste, domethënë që shkojmë përtej asaj siç ne mendojmë që duhet të përdorim rendaj një institucioni. Nuk hedhim shishe në drejtim të dikujt, nuk hedhim asgjë në drejtim të dikujt, dhe nuk e pengojmë, domethënë në idenë e përgjithshme institucionin, sepse si për shembull hedhja e gazit Locjellës, unë njoh deputet aty që sot flasin dhe kërkojnë me undru të episodet e dikurshëm të kuvendit, sepse vazhdojnë me ndi, domethënë aromën e gazit Locjellës që thjesht për shkak të shumësisë së gjuajtjeve, domethënë vazhdon të mbetet aty. Andaj, sot, ky veprim ka qenë veprimi më i sofistikuar në kuptimin e zhvërmuesit, në më thonë që vjen nga ona e PDK-s. Për praktikë, edhe një moment fizik, zonja Hoxha, kur zoti Tahiri e kapi atë fizikisht kutin, ku do të vëtoj për antarët e gjukatë. Po, sepse ne ju tham, diso herë e mori fjallën shefi grupit parlamentar, që kjo seancë të mos vazhdoj tutje, përderi sa ne të mos mirem i vesh dhe të mos themelohet komisioni. Të më thonë, krejt kjo që ka pamë në vazhdimin e seancës, pas krejt këtyre skenave, ka mundur të jetë që në fillim. Apo? Dhe kjo situatë, të më thonë, asë nuk ishte diskutu mu.